Aid Elkarni. Falenderoj ziliqarët e tu. Kush e ka frikë ziliqarit? 1. Dy kapitujt e fundit Kuranit dhe lutjet e përgjithshme fetare janë ilaç nga shigjetet e tij. Nga e keqja e ziliqarit kur bën zili. 2. Fshihi punët e tua prej syrit të tij. Mos hyni ndërmjet një dere të vetme, por hyni ndërmjet dyrëve të shpërndar. 3. Qëndro larg ti, puno dhe jeto pa u përzier me të. E nëse nuk më besoni, atere, hiqnu meje, më lini të lirë. 4. Përpjekja për t'i fshehur mirësit prej ti. Disa të hershëm kanë thënë, unë blej mish dhe e fsheh nga fqinjët, nga frika se mos më godet zilia e tyre. 5. Mos hapja e sekretit tënd ati. 6. Lutë Zotin që t'ja udhëzoj zemrën dhe t'ja pastroj atë. 7. Shfrytëzoje vetmin dijore duke neglizhuar mendimin për të dhe të mos përpiqesh të akmerësh ndaj tij. 8. Sillu mirë dhe butë me të, në mënyrë që të mbrohesh nga e keqja e tij. Gjahidhiu thotë, nëse e ndjen, të më shiroft Zoti, zilin e mikut tënd, paksoje sa të mundesh për zjerjen me të, sepse ai i kthen çështjet kundër teje dhe pro vetes. Ruaj e fshehtësinë tënde që të mbrohesh nga e keqja e tij. Ruhu po ashtu nga dëshira për të konsultuar me të me qëllim që ta mbrosh veten nga keq gjykimi i tij. Mos u mashtro as nga pamja e tij joshse, sepse ajo është litar hipokrizie. Në letrën e tij të shkruar për zilin, ai pohon: paqen e shoh vetëm në këputjen e lidhjeve me zilin, gëzimin vetëm në humbjen e takimit me të, dhe fitimin vetëm në distancimin prej saj.